Jepet informacion në shkollë për gjithë zhvillimin trupor, për gjithë zhvillimin fizik dhe psikologjik të paradolescentit dhe adolescentit. Mendoj se paraprakisht ne duhet të investojmë shumë që të rrisim fëmijë cilët të kenë vlera. Dhe vlerat janë të dinë se çfarë është dashuria, të dinë se çfarë janë emocionet, të njohin seksualitetin e tyre, sepse ata janë duke marrë informacione të papërshtatshme nga interneti, nga rrjetet sociale, nga modelet e papërshtatshme që serviren, nga individët që mund të bëjnë para në përmjet ekspozimit të hireve të tyre. E thjesht të adoleshentët, që do të thotë, a mos krijon modelet e marrëdhënieve seksuale të gabuara, sepse janë hiperbolizime të marrëdhënieve. Vetë adoleshenca ka prirjen që të shkëputen nga familja, të shkëputen nga morali që i bëjnë prindrit për ditë dhe kritikat që i bëjnë në shtëpi, dhe të marrim modelin shoqëror, dhe nëse ne nuk e orientojmë drejt një modeli të mirë shoqëror, e orientojmë drejt kësaj gjëje që është e pashëndetshme dhe e papërshtatshme.